Asistenti personal i aktorit të ndjerë, Matthew Perry, dy mjek dhe dy persona të tjerë, janë akuzuar për furnizimin e ketaminës që shkaktoi vdekjen e yllit të serialit Friends, tetorin e vitit kaluar. Nga ky grup personash, mësohet se dy prej tyre tashmë janë arrestuar nga policia e Kalifornisë. Mediat amerikane thonë se njëri prej tyre përpara vdekjes së Perryt kishte bler 50 flakon ketamin me vlerën e 50.000 dollarëve amerikan. Aktori e përdorte ketaminën për probleme që kishte me depresionin dhe ankthin. Flakonët janë injektuar nga asistenti i Perryt në doza tejet të larta që shkaktuan dhe humbjen e jetës. Akuzat kundër 5 pandehurve përfshin konspiracion për shpërndarjen e ketaminës, shpërndarje ketaminës me pasoj vdekjen, posedim me qëllim të shpërndarjes së metamfetaminës dhe ndryshim dhe falsifikim të dhënave në lidhje me njëtin federal.